Ndahet nga jeta në një moshë të re ish deputeti i Partisë Demokratike Gerti Bogdani. Aresti kardiak i ka marrë jetën politikanit 44 vjeçar Gerti Bogdani. Sipas policisë, ai është gjetur në ambientin e një hoteli në bulevardin Dëshmorët e Kombit në Tiranë, pa ndjenja, dhe më pas është transportuar në spital për ndihmë mjekësore, por ka ndruar jetë. Nga veprimet e kryera paraprakisht, dyshohet se vdekja ka ardhur për shkaqe natyrale. Gerti Bogdani, sipas burimeve, ka qenë duke konsumuar kafe me miqtë e tij dhe është shprehur se ka probleme me frymarrjen dhe ka shkuar në tualet. Vonesa e tij ka bërë që miqtë të shqetësohen dhe të hapin derën duke e gjetur të shtrirë për tokë ish deputetin. Ka lajmëruar ambulancën e cila ka marrë Bogdanin duke i dhënë ndihmën e parë mjekësore, por fatkeqësisht ish deputeti humbi jetën pak pasi mbriti në spital. Gerti Bogdani ishte babai dy fëmijëve, Aira dhe Reinarti, të ardhur në jetë nga martesa me aktivistin e njohur Edlira Çepani. Ai spikati në politikë, mbajti poste të ndryshme. Gerti Bogdani ishte deputeti i Partisë Demokratike, ka lindur dhe është rritur në Tiranë. Pasi mbaroi shkollën e mesme Harry Fultz me rezultate të shkëlqyera dhe medaljari, Bogdani vijoi studimet e larta në Universitetin Politeknik të New Yorkut, ku u diplomua duke u shpallur edhe fituesi i Outstanding Graduate Award. Medaljari, Bogdani u rikthye më pas në Shqipëri, duke nisur karrierën e tij profesionale në fushën akademike në Universitetin e New Yorkut në Tiranë. Ai ishte themeluesi dhe drejtuesi i rrjetit të studentëve shqiptar në botë. Karrierën politike Bogdani e filloi në vitin 2017 dhe kandidoi me Partinë Demokratike për kryetar të njësisë bashkiake numër 10 në Tiranë, garë të cilën ai e fitoi. Gjatë kësaj kohe vazhdoi edhe aktivitetin si zëdhënës politik i Partisë Demokratike. Në vitin 2009, Gerti Bogdani kandidoi për zgjedhjet parlamentare të 28 qershorit dhe u zgjodh deputeti më i ri në kuvendin e Shqipërisë. Nga viti 2009 në vijim ai vazhdoi aktivitetin e tij si kryetari i forumit rinor të Partisë Demokratike. Në vitin 2011, u zgjodh zëvendës presidenti i Bashkimit të Ndërkombëtar të Rinjve Demokrat, e më pas në janar të vitit 2012 nënkryetar. Në shtator të 2015, u zgjodh sërish kryetari International Young Democratic Union në kongresin e zhvilluar në Lisbon të Portugalisë, duke bërë kështu politikan i parë shqiptar që mbajti një post kaq të lartë në një organizatë ndërkombëtare, ndërkohë që së fundmi ishte pjesë aktive e politikës në vend.